tensioneve në kuvend, mazhëranca dhe opozita kanë vijuar me kallëzimin në spak të njëri tjetrit. Një ditë më parë ishin socialistët ata që truan emrat e 23 deputetëve të opozitës me akuzën e shkatërimit të pronës dhe goditjes për shkak të detyrës. Sot demokratët kanë kallëzuar në spak 73 kolegë socialistë, përfshirë edhe kryeministrin Edi Rama, për mosbatim të vendimit të gjykatës pushtetuese për mandatin e Olta Gjaxhkës. Gjyqata kushtetuese refuzon të dërgojë ekspertë të saj në Komisionin Xhafaj. ADCNN disponon shkresën që i është dërguar kuvendit ku argumentohet se ky organ nuk mund të marrë pjesë në procese ligjbërëse, pasi do të sillte konflikt në ushtrimin e funksionit të saj. Përjashtim do të bënte rasti i diskutimit të ndryshimeve kushtetuese të gjyqata. Ilir Proda është tashmë zyrtarisht drejtori i ri i policisë së shtetit pas miratimit në mbledhjen e qeverisë. Ministri i Brendshëm Ervin Hoxha tha se kandidatura e tij ka kaluar të gjitha filtrat e autoriteteve përkatëse dhe rezulton figurë e pastër. Sipas ndërkombëtarëve, Shqipëria nuk ka bërë mjaftueshëm progres në përqafimin e teknologjisë. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri kërkoi shpejtim të hapave për të qenë pjesë e dekadës digjitale, teksa njoftoi mbështetje financiare për përparimin e vendit tonë në tregun digjital. Irani sulmoi gjatë natës Izraelin me 200 raketa, sulm që ngjalli frikën e rritjes së tensioneve në rajon. Udhëheqësi iranian Ali Khamenei fajsoi SBA-t për shkaktimin e luftrave në rajon. Sa ka që Izraeli nga në eti ka shpallur në ngrata, sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Antonio Gutierrez. Do t'jemi bashkë në këtë hapësirë informative, unë jam Loneta Progni. Me një herë do t'lidhem tani me kolegun Armand Bajrami për të na treguar, sepse vetëm pak minuta më parë ishte gazment bardhi që është drejtuar ambienteve të spak, detajet na i sjell Armandit. Përshëndes Armand, çfarë solli sot të zotin bardhi në spak, për dënë shumë detaje për publikun. Po Loneta, vetëm pak qast më parë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike ka kaluar pragun e derës kryesore të spak, aty ku futen persona të cilët kanë për dhënë deklarime apo persona të cilën pyeten për llogaritë hetimeve nga kjo strukturë. Zoti Bardhi, prania e tij ditën e sotme është pikrisht për llogaritë të një kallëzimi që ai vetë ka bërë vetëm 2 ditë më parë, sa i takon një përpjekje që ai e ka konsideruar si një përpjekje për intimidim dhe për shantazh të tij, një mesazh i mbërritur në aparatin e tij telefonik ku i prezantohen dy dokumente që pretendohet të jenë komunikime të zbardhura nga aplikacioni Sky ECC si materiale të transkriptuara nga ana e strukturës posaçme, ku dy eksponent të rëndësishëm të botës së krimit, një prej cilëve në kërkim nga drejtësia dhe që pretendohet të jetë i zhdukur, ndërkohë që tjetri i ekzekutuar disa vjet më parë, ku të dy flasin lidhje me një shumë prej 100.000 euro që është dhënë deputetit Bardhi. Pikrisht me pretendimin se kishim të bënim me një dokument të falsifikuar dhe të manipuluar, ashtu sikur se tha dhe publikisht pas mbritjes të këtij materiali në telefonin e tij. Zoti Bardhi i është drejtuar edhe me një kallëzim përmes postës prokurorisë posaçme, ku ditën e sotme prania e tij është pikrisht për t'u bërë një këshyrje aparatit, nga sa kemi mësuar gjithmonë nga burime pranë SPAK, për t'u bërë një këshyrje e aparatit telefonik zotit Bardhi për të dokumentuar nga ana e oficerëve të agjentëve të Birosë Kombëtare të Hetimit, për të dokumentuar qoftë numrin dhe për të mundësuar më pas gjetjen e imejt apo edhe hetimin e dërguesit, pra e dërguesit, pasi zoti Bardhi ka pretenduar se ka qenë një dërgues anonim, ai që i ka përcjell në aparatin e tij telefonik këtë dokument. Por nga ana tjetër, theksojmë edhe faktin që i njëjti dokument, i njëjti material që nga zoti Bardhi pretendohet të jetë i manipuluar, i është dërguar edhe mediave të ndryshme në vend, po ashtu nga një adresë anonime që identifikohet si mbreti Zog. Falenderoj për detajet që përcolla.
Në prag të hapjes së kufive të parë të negociatave në Bashkimin Evropian, Këshilli i Ministrave miratoi dy dokumente të rëndësishme si pozicioni negociuesi i Shqipërisë dhe udhërrëfyesi për funksionimin e institucioneve demokratike. Ministri e Shtetit për Integrimin Melinda Duke dhe Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja dhanë detaje në përfundim të mbledhjes së qeverisë. Kuvendi dha dritën një shilje udhërrëfyesit për institucionet demokratike si pjesë e pozicionit negociues të Shqipërisë në prag të hapjes së kapitujve të parë me Bashkimin Evropian. Majoranca në konferencën e kryetarëve nuk hasi kundërshtinë e opozitës, e cila kishte zgjedhur të linte karriket bosh. Përballë kësaj situate, drafti kaloi qetësisht. Detajet se çfarë përmban ky dokument i shpjegoi ministri i Drejtësisë Ulsi Manja pas mbledhjes së qeverisë, e cila gjithashtu dha votën e vetmiratuese. Ky udhërrëfyes ka 128 masa. Nuk janë angazhime, por janë detyra shpije që ne për një periudhë 2023-2030 kemi marrë përsipër për t'i kryer në raport me pozicionin ton negocius me Bashkimin Evropian. Pas miratimit në mbledhjen e qeverisë së pozicionit negocius, Tirana pret përgjigjen e vendeve anëtare për të ulur më pas në tryezën e dytë me ekspertët e Brukselit, ku do të hapen edhe kapitujt e parë të negociatave. Për krye negociatore Melinda Duka, situata politike nuk ndikon në procesin integrues të vendit, duke u shprehur se për këtë çështje, majoranca dhe opozita janë bashk. Sa i përket opozitës dhe pozitës, në Shqipëri janë bashk për sa i përket antarësimit në Bashkimin Evropian, dhe i kanë marrë bashk këto vendime të rëndësishme, dhe Shqipëria do të progresoj për të bërë antar në Bashkimin Evropian, pavarësisht nga situatat e ditës. Pritet që data 15 tetor të konfirmohet për mbledhjen e konferencës së dy ndërqeveritare, ndonse ende nuk ka një zyrtarizim nga Brukseli. Një ditë më parë, majoranca kallëzoi deputetë të opozitës për dhunën në kuvend. Këtë herë është grupi parlamentar i Partisë Demokratike që ka kallëzuar në SPAK 73 deputetë Partisë Socialiste, përfshirë edhe kryeministrin Edi Rama. Ata akuzohen se kanë konsumuar në bashkëpunim veprat penale të pengimit të ekzekutimit të vendimeve të gjykatës dhe mos ekzekutim pa shkaqe të përligjura të vendimit të gjykatës, sa i përket mandatit të Olta Gjaçkës. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike thekson në kallëzim se ky veprim përbën jo vetëm minim të demokracisë dhe rënim të besimit të qytetarëve tek gjykata kushtetuese dhe sistemi drejtësisë, por gjithashtu edhe veprim të kundërligjshëm që dënohet nga kodi penal, duhet në padinë e Partisë Demokratike. Aksioni opozitës në kuvend do të vijojë edhe këtë të enjtë Gazmend Bardhi pas mbledhjes me grupin parlamentar, sqaroi se deputetët e opozitës do të pamundsojnë zhvillimin e një seance normale në kuvend. Kreu i grupit PD-s se nuk friksohen nga hetimi i SPAK për dhunën e seancën e fundit, por janë të gatshëm të paguajnë për karriget e djegura. Kaosi në kuvend do të vijojë edhe në seancën e të enjtës. Qasje kjo e konfirmuar në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat. Kryetari i grupit, Gazmend Bardhi, nuk dha detaje nëse do të ketë përsëri flak, por garantoi se aksioni opozitës nuk do të ndalet. Grupi ka vendosur të bëjë gjithçka për të mos lejuar normalitet në seancën e nesërme. Duke dhënë rrugët sërish, tani strategjitë se çfarë do të bëjmë, ju do t'i keni dhe do t'i mësoni aty, mos prisni detaje nga reagimi i opozitës. Pjesa dërmuese e reagimeve tona janë spontane dhe të çastit të diktuara nga sjelljet e majorancës. I pyetur nëse frikësohet opozita nga kallëzimet e majorancës në SPAK, ku policia ka paditur 23 deputet demokrat pas seancës së fundit, Bardhi u përgjigj me ironi. Zero. Pra të akuzosh deputetët e opozitës se kanë kryer krime, ndërkohë që këta s'kan lënë gjë pa vjedhur, ndërkohë që ne akuzojmi se pasemi thyer grisur apo djegur karriken. Sa i përket deklaratës së kuvendit se opozitarë do të duhet të paguajnë për karriget e djegura, Bardhi u tregoi gatshëm për të paguar dëmin. Karrigja është mjeti joni punës, e shumta që mund të sjell është atë që vetë ka njoftuar kuvendi, dëm shpërblimin nga ana e deputetëve apo nga paga e tyre. Po se çfarë bëjnë deputetët me mjetet e tyre të punës është përgjegjësi vetëm e tyre. Përveç aksionit në kuvend, opozita ka thirrur edhe qytetarë në protestë në datën 7 tetor. Thank you.
Gjykata kushtetuese refuzon të dërgojë ekspert të saj në Komisionin e Posaçëm Antikorrupsion të socialistit Fatmir Xhafaj, sipas shkresës që adyshenën disponon. Vendimin gjykate arsyeton me argumentin se nuk mund të marrë pjesë në proteste ligjbërëse, pasi kjo mund të sjellë në të ardhmen konflikt në ushtrim të funksionit të saj në kontrollin e papajtueshmërisë ligjeve me kushtetutën. I vetmi rast, thot kushtetuesja, ja që mund të ndryshohet qëndrimi është nëse në këtë komision diskutojnë ndryshime kushtetuese dhe ligjë organik i gjykatës kushtetuese. Ky vendim vjen vetëm pak ditë pasi Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja bën me dje mazhorancës se me këtë nism nuk duhet të cënojnë pavarësinë e institucioneve të drejtësisë. Avokatët e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu paraqitën kundërshtit mbi akt ekspertimin ekonomiko-financiar. Mediu nuk ishte në sallën e gjyqit, por mbrojtësi i tij Henrik Ligori solli në vëmendje se vetë hartuesit e akt ekspertimit në procesin e dikurshëm të Gërdecit kanë pohuar se nuk janë ekspert. Ndaj sipas ish-ministrit duhet një riekspertim. Por mes avokatit të tij në një seancë ku nuk ishte i pranishëm, ish-ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu kundështoi akt ekspertimin ekonomiko-financiar të dosjes Gërdeci. Akti i paraqitur si provë nga SPAK është përpiluar gjatë hetimit të parë të çështjes Gërdeci dhe flet për miliona euro dëm të shkaktuara në buxhet nga procesi i demontimit, çmimet e municioneve dhe kostoja e transportit. Në seancën e kaluar, përpiluesit e tij u përgjigjen pyetjeve të palëve në proces. Avokati Henrik Ligori tha se akti kishte probleme në formën e përmbajtje, pasi ishte kryer nga persona që nuk gëzonin cilësinë e ekspertit. Sipas tij, ekspertët kishin pasur në dispozicion vetëm 20% të shkresave apo dokumentacionit të nevojshëm për të kryer një akt ekspertim. Gati 50% e përgjigjeve të ekspertëve janë përgjigje me karakter juridik, që ishte një detyrë që nuk ju takon atyre, tha Ligori. Sipas mbrojtësit, në llogaritjen e dëmit financiar kanë përllogaritur mes të tjerash shuma të tilla si 4.425 apo 2.100 dollar për mos deklarime tatimore të sak Alba Demil. Çfarë është ministri, inspektori tatimeve apo funksionari organeve tatimore, si mund të lidhet ministri me këto, pyeti Ligori në sallën e gjyqit. Nga ana tjetër, prokurori Klodian Braho pranoi se ekspertët kanë dhënë vlerësime juridike dhe SPAK e ka paraqitur si provë akt ekspertimin për përfundimet ekonomike. Në seancën e radhës, të caktuar me 9 tetor, gjykata do të shprehet për kërkesën e avokatëve për riekspertim të pjesëshëm ekonomiko-financiar dhe më pas do të debatojë akt ekspertimin tekniko-ushtarak të paraqitur si provë në dosje. Këshilli i ministrave miratoi emërimin e Ilir Prodës si drejtori përgjithshëm i policisë. Ministri i Brendshëm pohoi se kandidatura ka kaluar të gjitha filtrat dhe kontrollet e autoriteteve përkatëse dhe figura e tij ka rezultuar e pastër. Me propozimin e ministrit të brëndshëm, Këshilli i Ministrave miratoi drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë shtetit, zotin Ilir Proda, pas një konkurimi mbi më shumë se 10 drejtuesish të lartë policie dhe verifikimet e bëra nëpërmjet procesit të pastërsisë të figurës së kandidatëve, kandidati i cili sot u emërua drejtori përgjithshëm i policisë, do tjetë në kryet policisë shtetit. Me njëherë, pas emrimit të ti si drejtori përgjithshëm i policisë shtetit, do të vendosim konkurimin e ri, i cili do të hapë një proces të ri përsa i përket të gjithë drejtuesve të policisë në qarqe. Fakti që të gjitha organet lizbatuse u pyetën në një kohë rekord, po ashtu dhe përgjigja e tyre ishte shumë e shpejt, kandidaturat janë verifikuar nga çdo organ lizbatus dhe pastërtia e tyre është në përputhje plot me ligjin. Ky proces konsiderohet transparent, integrus dhe drejtori i ri i përgjithshëm i policisë shtetit i ka kaluar këto etapa verifikimi. Muzikë.
Në sytë e ndërkombëtarëve, Shqipëria nuk ka bërë mjaftueshëm në drejtim të edukimit digital të popullatës. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Silvio Gonzato, kërkoi shpejtim të hapave në drejtim për të qenë pjesë e dekadës digjitale. E ardhmja është e teknologjia, por Shqipëria është ende larg saj. Në sytë e ndërkombëtarëve, vendi nuk ka bërë mjaftueshëm për të qenë pjesë e dekadës digjitale. Nga konferenca rritja e ndikimit të Shqipërisë në ekonominë digjitale të rajoni, ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri kërkoi shpejtim të hapave në drejtim të përqafimit të teknologjisë. Në Shqipëri është shumë interesante që nga një sondazh që është bërë nga Fondacioni Evropian i Trajnimeve, vetëm 28% e popullsisë shqiptare të rritur kanë thënë që kanë aftësi digjitale, ndërsa barometri i Ballkanit tha se 64% janë shprehur se aftësitë digjitale janë të rëndësishme për të dalë në tregun e punës, pra duhet bërë më shumë punë për të mbyllur këtë hendek. Gjetjet as pak pozitive për Shqipërinë, veçanërisht në një kohë që pas digitalizimit të shërbimeve, qeveria premton futjen e inteligjencës artificiale në administratën publike, u pranuan nga zëvendës Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Sokol Duma. Edhe në bazë të raportit Digital Economy Society Index, Shqipëria vërtet ka bërë hapa përpara, por ka një gap shumë të madh në raport me vendet e Bashkimit Evropian. Për këtë, jemi duke punuar në bashkëpunim me biznesin për të ngushtuar sa më shpejt hendekun që na ndan nga vendet e Bashkimit Evropian. Ktu përfshihen nisma me rëndësi thelbësore si e tregtia, e shitjet apo përmirësimi pagesave digjitale. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Gonzato, tregoi edhe se si po mbështetet Shqipëria në drejtim të edukimit digjital të popullatës. Bashkimi Evropian po mbështet shndërrimin digjital në Shqipëri. Për të parën gjë që flasim të gjithë është plani i rritjes, pra një zarf financuar me gati 1 miliard euro për Shqipërinë dhe një ndër përparësit tona është që të fuqizoj përparimin e Shqipërisë në tregun digjital. Në konferencën që bëri bashk kompani në fushën e teknologjisë, telekomunikacionit dhe inovacionit, i pranishëm ishte edhe Ministri i Mbrojtjes Piro Vengu, i cili nënvizoi se vendi dhe sektori bankar po përballen me sulme në rritje kibernetike. Me mira, policë italian po mbajnë radhë për të ardhur në Shqipëri për të shërbyer në kampin e refugjatëve. Kështu shkruan media La Repubblica, duke saktësuar se ata pritet të fitojnë nga 100 euro në ditë përveç akomodimit dhe ushqimit që të ta kenë falas. Policët italian janë duke mbajtur radhë për të ardhur në Shqipëri. Kështu raporton gazeta italiane La Repubblica në një artikull lidhur me atë që e konsideron një plan të dështuar të qeverisë së Romës për kampin e azil kërkuesve në Shëngjin. Për shërbimet e tyre në atë që konsiderohet misioni i artë, do të fitojnë nga 100 euro në ditë neto, përveç strehimit dhe ushqimit që do ta kenë falas. Kjo ka bërë që kërkesat të jenë më mira për të bërë qoftë edhe një turn. Ata do të fitojnë 100 euro në ditë, si dhe fjetje dhe ushqim falas, për momentin për të vëzhguar strukturat boshe, në të ardhmen ndoshta për të mbajtur në vëzhgim emigrant në qendrën e paraburgimit ose, nëse dikush përfundon atje, në burgun e vogël me 24 vende, ku do të garantohet trajtimi që asnjë burg italian nuk e ka. Tre roje burgu për çdo të burgosur, për një proporcion që në ferrin e buzheve italiane përmbyset. Një polic për çdo tre të burgosur. Si pas gazetes italiane, për shkak se piku i sezonit të lundrimeve të refugjatve të paligjshëm në Mesdhe ka kaluar, nga 13 milion euro të ndara për mirëmbajtjen e kampit për 3 muaj të parë, janë shpenzuar vetëm 1.5 milion. Gazeta italiane raporton se nuk ka më asnjë datë të saktë se kur do të hapet kampi. Fillimisht punimet janë shtyrë për shkak të diellit të nxehtë të verës në vendin tonë, më pas shirat dhe mungesa e kanalizimeve në gjendër ka penguar punën. Izraeli ka shpallur person të padëshiruar sekretarin e përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuar Antonio Guterres. Lajmin e ka bërë të ditur ministri i jashtëm izraelit, i cili citohet të ketë thënë se Izraeli do të ndalojë sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Antonio Guterres të hynte në vend, me arsyetimin se nuk e kishte dënuar pas një mëdyshje sulmin raketor të Iranit ndaj Izraelit. Ai akuzon shefin e OKB-s se është anti-izraelit dhe u jep mbështetje e terroristëve, përdhunuesve dhe brasësve. Guterres do të mbahet mend si një njoll në historinë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për brezat që do të vinë, tekson ministri i jashtëm izraelit,
Shefi i OKB-s dënoi zgjerimin e konfliktit në lindjen e mesme dhe bëri thirrje për armpushim. Udhëheqësi suprem i Iranit Ali Khamenei bëri paraqitjen e tij të parë të mërkurën pas sulmeve ndaj Izraelit një natë më parë. Ai nuk përmendi faktin se vendi i tij hodhi raketa drejt Izraelit në Shein Hakmarije për fushatën e Izraelit kundër aleatëve të Hezbollahut, por fajsoi Amerikën për shkaktim të luftrave në rajon. Rënja problemi që shkakton këto konflikte, luftra, tensione, është prania të njëjtëve njerëz që pretendojnë se duan paqe dhe qetësi në rajon. E kanë fjalën për Amerikën dhe disa vende evropiane. Nëse Izraeli largon të keqin e tyre nga ky rajon, padyshim, këto konflikte, këto luftra, këto përplasje do të zhduken plotësisht. Vendet e rajonit mund të menaxhojnë veten, të menaxhojnë rajonin e tyre, të jetojnë së bashku në paqe, shëndet dhe mirëqenie. Irani do të shpëtojë të keqin e armiqve dhe vendet perëndimore do të shkurtojnë të këqijat e tyre. Izraeli zotohet të hakmerret tash përkundër Iranit pas sulmit me rreth 200 raketa që vranë një palestinez në Bregun Perëndimor, por Teherani ka paralajmëruar Tel Avivin që të mos sulmojë sepse ka bërë gati për lëshim dhe qindra raketa të tjera. Konflikti në Lindjen e Mesme po shndërrohet gjithnjë më shumë në një luftë rajonale. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu zotohet se do të hakmerret tash përkundër Iranit pas sulmit me rreth 200 raketa balistike. Irani bëri një gabim shumë të madh dhe do të paguajë për atë. Regjimi në Iran nuk e kupton për kushtimin ton për të mbrojtur veten dhe mbindjen ton për të huakmarrë ndaj armiqve. Sinar dhe Diev nuk e kuptuan këtë, po ashtu edhe Narsallah dhe Mosein. Dukshëm, ata në Teheran nuk e kuptojnë gjithashtu. Por ata do ta kuptojnë herët avon. Ne do të vazhdojmë me rregullin që kemi vendosur. Kush na sulmon, ne do ta sulmojmë. Irani tha se breshëria sulmeve ishte në përgjigje të akteve agresive të Izraelit, duke përfshirë vrasjen e liderit të Hezbollahut Hasan Nasrallah. Shumica raketave u rrëzuan nga mbrojtja ajrore dhe trupat amerikane në rajon. Një palestinez u vra në Bregun Perëndimor ndërsa mbetjet e raketave dëmtuan një shkollë në Izraelin qendror dhe një restorant në Tel Aviv, gjithashtu edhe me qindra banesa. Irani ka kërcënuar se do të shënjestrojë të gjithë infrastrukturën e Izraelit nëse hakmerret, me mediat ndërkombëtare që raportojnë se Teherani ka bërë gati me qindra raketa të tjera dhe ka mbyllur për disa ditë hapësirën ajrore. Ndërkohë Izraeli thotë se po dërgon forca shtesë në operacionin e tij toksor brenda Libanit, i cili nisi në fillim të kësaj jave. Nuk kanë munguar as sulmet ajrore, me shpërthime të raportuara në Beirut. Nga ana tjetër, Hezbollahu thotë se zmbrapsi një sulm toksor izraelit në Liban të mërkurën dhe ka vazhduar të gjuajë raketa në Izrael. Ishte gjithçka përgatitur për atë dy sot, unë ju përshëndes këtu, bashkë mirë pafshim.